Dy shtetas të huaj pjesë organizatave humanitare që veprojnë në Ukrainë kanë humbur jetën dhe dy të tjerë janë plagosur si pasojë një sulmi rus me raketë në afërsi të Bahmutit. Viktimat janë Emma Igual nga Spanja, drejtoreshë shoqatës Road to Relief dhe kolegu i saj kanadez Anthony Ihnat, që ndërruan jetë në afërsi të Bahmutit ku do të vlerësonin nevojat e civilve që po përballen me luftimet intensive mes dy palëve. Të plagosur ndërkohë janë një shtetas gjerman dhe një tjetër suedez. Për sulmin, Ministria Ukrainës e Mbrojtjes fajsoi terroristët rus, siç u shpreh ajo. Lindja e Ukrainës ndërkohë po bëhet gjithnjë e më rrezikshme për ata që punojnë për organizata humanitare, qofshin ato ukrainase apo ndërkombëtare. Në raportin e saj më të fundit të publikuar javën e shkuar, zyra e OKB-s për koordinimin e çështjeve humanitare bëri të ditur se vetëm për gjatë këtij viti në Ukrainë janë shënuar 100 incidente sigurie që kanë prekur operacionet humanitare në ndihmë të civilve.